Largimi për disa ditë nga skena politike e krye socialistit Nano dhe akuzat nga ish ministrave socialist për përfshire në korupcion, kanë krijuar idejnë amullis në veprimet e Parti Socialiste, por nuk është i këti mendimi Gramoz Ruqi, sekretari koordinativi socialistëve. Unë nuk e kuptoj që Partia Socialiste ka një mulli, Partia Socialiste është në veprim, ka një grup parlamentar dhe nuk mund të mendohet që Partia Socialiste është në punë, kur brënda një jave, grupi parlamentar i kësaj partie miraton programin e qeverisë, miraton qeverin, bën diskutimin me 27 diskutime për projekt kushtetutën. Ndërkohë ishtë nën kryetari socialist Servet Plumi për zërit tezën e votbesimit në Inanos dhe të hetimeve për të korruptuarit. Deri tani ka pas një projekt ligj për verifikimin e pasurisë pushtetarve, por askush nuk ka paraqitur verifikimin e pasurisë së tij. Si vlerësoni ju një fakt të tillë? Është ose një neglizhencë ose një diçka e qëllimshme që duhet ndaluar sa më parë.